Kur kanë kaluar 47 ditë nga rrëzimi i helikopterit në liçenin e Shkodrës, ende nuk janë zbardhur shkaqet e këtij aksidenti. Mësohet se karta e memorjes së kamerave të sigurisë ndodhet ende në Gjermani, ku po punohet për shkodimin e saj. Televizioni Klan mësoi se firma BFU, që do të merrej me këtë proces, ja ka kaluar kartën Byros Federale për hetimin e aksidenteve ajrore, e cila është në varësi të Ministrisë së Transporteve gjermane. Për këtë është marrë edhe pëlqimi firmës prodhuese të helikopterit të rrëzuar Eurocopter. Sqarohet se byros gjermane do t'i duhen 45 ditë për të përpiluar një raport mbi shkaqet e aksidentit. 4 javë më parë karta u dërgua në Gjermani dhe pritet që përgjigje të vijë javën e 2 të qershorit. Për llogari të këtij hetimi, prokuroria do të ripyes ushtarin që i shpëtoi aksidentin, Gerald Baramuça. Ai është pyetur 2 herë dhe këmbgul që nuk mban mend asgjë. Gjithashtu do të dëshmojë për këtë çështje dhe ish shefi i sigurisë ajrore në komandën e forcave ajrore, Altin Lame. Ai u shkarkua nga detyra me urdhër të Ministrisë së Mbrojtjes. Ditën e ngjarjes, piloti Lame po fluturonte me helikopterin e kompanisë private Shega Air në kundërshtim me ligjin.